محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، الله në madhura falenderojmë vetëm për këtë ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është edhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wasalam është rob dhe i dërguari i tij i fundit. Të ndërruar dhe besimtar, e tërë jeta e njeriu është mundësi për të mësuar. Dhe njeriu mëson në forma të ndryshme dhe në vazhdimsi. Mëson duke dëgjuar, mëson duke parë, mëson duke përjetuar nga përvojat e kështu me radhë në forma të ndryshme. Nga njerë mësën dhe që të re, e nga njerë rikujtohet ma që e ka ditë më erët, por ka mundësi ka haruar, ka mundësi ndoshta është zhvendosur në punë tjera, andaj rikujtimi është një nga burimet e rëndësishme të njohurive të njeriut që Allahu Gjallahu Ala ka përmend në Kur'an se i bëndobi besimtarve. Allahu tha në Kur'an, vë dhekir, fe inë dhikra ten faul mu'minin. Ti rikujta, nga se rikujtimi bë dobi besimtarve. Andaj, jo gjdo tem që e trajtojmë ditë në gjuma, do mos doshme duhet tjetë tem e re, e pa dhe gjuar. Por ne nga njëre flasim për temat të tila, por edhe të atila të zlat na rikujtojnë për vlerën e punve të caktuara, kuve të caktuara, apo ndoshtë të në vepër të caktuar që njerëzit e bëjnë në kuptim negativ, e që veprimi i saj i vazhdueshëm ka zbehur fuqinë e ndikimit të dijes tek ata e kështu me radhë. Të ndërgjëzër, çdo vjet në këtë kohë, me kalendarin hënor, me të cilin ne si musliman i matim dhe i numrojmë llogaritim kohrat dhe festat tona, gjithmonë këtë kohë, në kohë të haxhit, ne flasim edhe për disa ditë të rëndësishme të veçanta të vitit. Jemi në 10 ditën e parë të muajit Dhulhijja, muaji 12. Dhe nga sot ky muaj ka filluar, sot është dita e parë e tij. Ditët e ardhshme janë ditë të specifike, shumë të veçanta. Dhe mjafton për të treguar se janë të veçanta udhëzimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe teorik edhe praktik. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i veçantë këto ditë, po edhe shokët e tij, edhe besimtarët pastaj në vazhdimsi në forma të ndryshme për treguar një përkushtim më të zellshëm në adhurime dhe një kujdes më të madh në mëkate për faktin se këto janë ditë të shenjta, të veçanta dhe specifike. Muhamedi alayhi salatu wasalam edhe në aspektin e udhëzimeve teorike na mësoi që të jemi të kujdesshëm këto ditë, andaj na tha: "Nuk ka ditë gjatë vitit kur vepra e mirë të Allah është me e dashur se në këto ditë." Që i bje se vepra e mirë, vepra e pranuar, vepra e kërkuar të ka Allahu Gjallahu Ala është e dashur gjithmonë. Sare besimtari bën punë mira, Allahu Gjallahu Ala e dënë dhe e shpërblen. Mirë po, në këto ditë puna e mirë, vepra e mirë, qëfar dhe qofte, më rëndësit jetë vepër e mirë, e pranuar të ka Allahu si e tilë, është Allahu më e dashur, se sonë në pjesën e mbetur të ditëve të vitit. Në këto ditë Allah Gjallahu Ala e dënë namazin më shumë si jashtë këture ditëve. Allahu në këto ditë e dënë sadakan, dhenjen, lëmoshën, ndimin, më shumë si jashtë këture ditëve. Allahu në këto ditë e dënë agjerimin, vullnetar, jo obligativ, s'ka tash obligim, por vullnetar e donë më shumë si jashtë këture ditëve. Vizitën mes njëri tjetërit e donë më shumë si në gjithë ditë tjetër. Allahu Gjallahu Ala fjallë mirë e donë gjithmonë, por e donë shumë më tepër në këto ditë si jashtë këture ditëve. E nga to që Allahu donë shumë këto ditë, është edhe përmendi Allahu Gjallahu Ala e vazhdushme. Me përmendi Allahu nuk e thënë la ilaha illallah,
Elhamdulillah, Subhanallah, Allahu Akbar, e të tjera forma përmes të cilëve besimtari e përmend Zotin e tij. Me një fjalë të ndërlozë e kërkuar është që ne këto ditë në mënyrë specifike të veçantë të mobilizohemi dhe të përkushtohemi në adhurim me mbrëmje mundësive që i kemi dhe gjithashtu në anën tjetër. Sikur që në këto ditë vepra mirë tek Allah është më e dashur se jashtë këtyre ditëve, edhe e kundërta. Vepra e keqe, vepra e shëmtuar tek Allah është gjithmonë e urrejtur, por është shumë më e urrejtur këto ditë se jashtë këtyre ditëve. Allahu gjithmonë e urren veprën e keqe, punën e likt, padrejtësinë, të keqen gjithmonë Allahu urren. Por në këto ditë e urren më shumë se jashtë këtyre ditëve, nga si janë ditë veçanta. Prandaj kujdes gjuhën, kujdes syrin, kujdes pamjen, kujdes lëvizjen, kujdes veprimet e tua në këto ditë, nga se këto ditë janë veçanta tek Allahu mënuar. Dhe padyshim se ka shumë arsye dhe ka shumë urtësi dhe ka shumë sime që besimtari mund t'i nxjerr nga vlera e këtyre 10 ditëve. Aja që duhet ta përmendim të ndrozër krahas rikujtime që u bëra, të jeni të kujdesshëm në adhurime, në mëkate, në pendim. Ti dëlloni këto ditë me adhurim ndryshe nga ditë tjera. Krahas saj, duhet të them edhe diçka tjetër lidhur me këtë që është më rëndësi. Kur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam thotë ndrozër se vepra e mirë në këto ditë është me dashën të kallahu gjellohëra se në ditë e tjera, qëfar ne apneve me kuptu? Ditë që nga në të veçanta, ditë që nga specifike, ditë dashën të kallahu gjellohëra, nga se janë ditë që kanë histori të gjatë të njareve të mëdha që kanë ndonë të. Kur pejgamberi Alejson përmen, këto ditë sa janë të rëndësishme, sa janë dashën të kallahu gjellohëra, me një herë i ndëli të ditë me shka? Me punë të mira. Do të thot, besimtari e ka ditë mirë. Besimtari e ka ditë feste, atë ditë kur ka rritje të bëmirës. Ma dje, vlera e njeriut matet bi bazën e punëve të mira. Sot fatë kjetësisht njerëz i vlerësuar bi bazat tjera. Ma dje mund të jetë i vlerësuar një njeri cilë është keqëbërës. Por që ka pasuri, por që ka pozitë, por që ka ndikim, por që ka fuqin dështëta. Njështë e vlerësun, edhe pse, aje që që ka rrit, nuk ka rrugë e pasër. Nuk ka rrugë e ndershme. Me gjithat, njerëzit nga interesi e respektojnë. I apin hapsirë, i adëgjojnë mendimet. Edhe pse mund të ignorant, mund të jetë keqëbërës, mund të jetë mafioz, apo qka do qoftë tjetër. Andaj, kur pejgamberi sa sënë në mësën këtë, gjithashtë nga rikujton që ne t'jemi të kujdesim në vlerësimin e jetës tonë fillimisht, pastaj edhe në vlerësimin e njëri tjetrit. Jeta jote vlerësohet, jeta jote ka çmim, jeta jote është e pasur për aq sa është e mbushur me punë mira. Për aq, jo për aq sa është e mbushur me ushqim e me pije, jo për aq sa është e mbushur me tesha apo me begati tjera. Gjitha këto janë lehtësime të kësaj dhunjoje. Gjitha këto janë mirësi që besimtari shfrytëzon. Por që jetë e ti nuk qmohet, jetë e ti nuk vlerësohet mbi bazën e aspektit material. Aja që e bën një jetë begat, një jetë mbushur, një jetë pasur është fjala e mirë, është bamirësia, është dhënja, jo marrja. Është sinqeriteti, është përkushtimi, është namazi, është pendimi, është largimi nga punë tek qija, është përmendje Allahu xhallahu ala. Sa më jeta, sa më e mbushur jeta me këto, më të pasur jemi. Andaj të vëzër, njerëzit për me u pasuru në aspekt material, sa sakrifikojnë, sa lodhen, sa herës gjohen, e sa mundohen, e sa komoditet e lukës e i lojnë anash për të rritë pasurin, dhe kjo në regull, mirë, e ti për të pasuru realisht jetën tone, sa jepë, sa është angazhimi, sa është sakrifica, sa është mundi. Andaj këto 10 ditë në rikujtojnë këtë kuptim rëndësi, çmimin e jetës, dhe orientimin e angazhimeve tona ka duhet t'jen e që në këtë ras është punë e mirë. Gjithashtu nga e që marim këto të ndozër është edhe rëndësia e unitetit, rëndësia e bashkimit, nga se në këto dit është një unitet i panxar gjatë vitet. Në qëfar kuptimi? Fillimisht kuptim të adhurimeve. Shtyllat e islamit
janë pesë. Dëshmia se nuk ka zot që meriton të adhurohet pas Allahut dhe se Muhamedi alayhisalam është i dërguari i Allahut. Kjo është tylla e parë. E dyta namazi, e treta agjërimi, e katërta është zakati, dhënia e pasurisë dhe e pesta është haxhi. Këto pesë shtylla të mëzër, në asnjë kohë gjatë vitit nuk janë të bashkuara sikurse këto 10 ditë. Jashta këtyre 10 ditëve fal namaz. Mund të agjërosh në file vullnetare, po dhe Ramazan, falemi, agjërojmë. Mund të japim e zekat, por haqja mund të bëjmë, nuk mund të bëjmë haqja. Dhe në haqja gjithmonë, jashta mundësive në ditë tjera. Në këto ditë është edhe haqja. Prandaj, bashkimi i adhurimeve ka bërë që kjo ditë, ose këto ditë kemi dhe të posaqme, por dhe bashkimi muslimanve. Muslimant, një pjesë e tyre janë në haqja, kanë shkuar, për të kjo rituale. Ata që s'kanë pas mundësi me shku në haqë, a janë të shkëputur komplet nga rjedhët e haqët? Ja, edhe ne jemi në rjedhët haqët, ne si krymë ceremonit atje, ne nuk mund të bëjmë taraf se s'kemi qabe këto, ne nuk mund të dojmë në Arafat se Arafat është atje, mirë po, edhe ne kemi ditë me vlerë, ku i badeti dhe adhurimi jo në këto ditë, vlerësot shumë ma tepër se jashtë tërë ditëve, një si kërsa haqijut, i vlerësohet veprimi dhe adhurimi më tepër në atë vend se në vend ti. Do thotë e kemi një farë lloj uniteti, një lloj përbashkimi në adhurime, edhe pse na ndajnë vendet, edhe pse na ndajnë disa nga forma të adhurimit, por na bashkon shëndrimi dhe vlerësimi i këtyre ditëve. Andaj me çka unitet ka edhe vlerësim. Prandaj të dozat, kudo që ka unitet, ka bashkim mes njerëzve, ka vlerë ai vend, ka vlerë ajo shtëpi, ka vlerë ajo punë. Gjdo ven ku ka përqare, ku ka të soptim. Ma ndje dhe veni mëj mirë koft, s'ka herë. Nuk edhe në Allah atë venë atër. Gjamija është veni mëj dashë në Allah gjëllevore. Në gjemi me pas përqarje, me pas urejtje, së dhe në Allah atë venë. Në kote e pejgamberit, s.a.s. disën nga hipokritet, keqa dashës, përshkaktu përqare me besimtarve, dhe përshkaktu një lej hutije, dhe një konkurencë ndaj xhamisë pejgamberit alayhi salatu wasallam që ndërtojnë Medinë, e ndërtuan një xhami në periferi të Medinës. E thërën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që të vjen të falet atje. Një herë kishte më shënu hapin e xhamisë. Cila ishte, domethënë, arsyeja për këtë qëllimi i tij cilë ishte? Që të thonë besimtarëve, s'keni çka më fal xhamit pejgamberit. Pejgamberi këtu u fal. Falni këtu tani. Që të bëjnë kalablakun të ata e të shkaktojnë përqare mes besimtarve. Gjamia përqares, Allah i tha, mes gjithu dirar, gjamia e shërit, e dëmit, që ka gjami për e dëmit. Dhe qëfar tha pejgamberi, qëfar tha Allah u gjenë leva pejgamberi sëmë, ato du të me prishë. Tha, edhe më su falë në gjami më kur. Që ka më su falë në gjami kur, pse? Që nuk ka gjami unitetit. Nuk ka venë ku bashkohen njerës, po ku përqahen. E ku ka përqare, ku ka urejtje, Allah atë benë së dënë, qoftë dhe gjami, e që atë tazë përbën e tjera, në ku dhe qoftë, në punë, në rrugë, në institucion, në familje, ku dhe që nuk ka pajtim, nuk ka dashri, nuk ka butësi, nuk ka mirë kuptim, nuk ka bashkëpunim, nuk ka dashri të zotë, nuk ka mshirë Allah në fatë. Allah është zbretë mshirë në ti dhe dashri në ti e ti ka unitet dhe ka bashkim. A dhe shikoni këtu, janë bashku adhurimet, jam bashku musliman, qofte në kuptim formal, në adhurim, në vlesim të ditve, dhe Allahu Gjellë Gjellë ka bëdë ditve qanta dhe i dëmë këto dit. Andajte, drozër, urcit shumë ta, dhe mesarët të lojlojshme, që mund të dalin nga vlera e këtune 10 ditve. Për ne është më rëndësi të ndërrozër që gjatë këtune 10 ditve, si kur që e përmenda, edhe duhet ta përmbyllë këtë pjesë të hutbës me këtë këshiu që ti me të kujdeshëm. Le të dalojmë këto 10 ditë dalim të thellë, të qartë, të madhë nga ditët e kaluara dhe nga ditë e ardhshme. Janë 10 ditë shkojnë shpejt. Ta ndërtojmë këtë 10 ditë shmadurime, veçanërisht me përmendjet Allahut. Është e lehtë. Ka do që të sillesh Allahun përmendje. Ka do që të lëvizesh duke në shtëpi, i shtrit, duke ecë, duke dalë me krypun. Allahun përmend. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Thuaj astaghfirullah, Allah falem, astaghfirullah. Përmend Allahun xhallahu ala, rigoti namazet. Ruajo nga mëkatet, në shikimin tënd, në dëgjimin tënd, në prekën tënd, në gjithë ato që mund të shpihen mëkat, ruajo. Madhroj e shëntrojnë këto ditë nga sallahi ka madhruar dhe i ka veçuar
dhe i ka dalluar nga gjitha ditët e tjera, madje i ka bërë ditë më të mira, sikur sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, khairu ayami dunya. Këto janë ditë më të mira të dunjas. Dunja ditë më të mira se këto 10 ditë nuk ka. Prandaj kemi edhe më të mirë këto 10 ditë se ditë tjera të zakonshme të rëndomta. Allahu xhallahu ala uzoft në rrugën e drejtë, në fal me katë tona dhe na vet disof për vlerën e këtyre ditëve që ti shfrytëzojmë si duhet në angazhim, në përkushtim, me zell dhe ambicie, ashtu sikur që Allahu është i kënaqur dhe e don dhe e pranon. Kërkoni falin nga Allahu, nga se Allahu është falës dhe është mëshirues. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا تدرلوزر سيكور شفرمان ديان تشمتا مسيمة شمون داني قا كذية ديتش بساي شعطا شفرمان دي مشتم يفتوش من برزب سمتار شا تامر سيريزيشت كت پرسي تامر سيريزيشت كت مساج تا پيغمبرت عليه السلام پر ولير نكتو ديتوه dhe ajo që e shton edhe më tepër dhe është në përmbyllje të kësaj hutbe se në këto ditë ka ndodhur ngjarje të mëdha. Dhe njerëzit gjithmonë kur ka ngjarje të mëdha historike i shënojnë ato ditë në mënyrë të veçantë dhe specifike. Çka ka ndodhur këto ditë? Në këto ditë të ndodhur është ndërtuar çabja. Ibrahimi alayhissalam e ka një shembullin e një sakrifice. Duke lënë familjen në një vend të braktisur që nga aty të fillon popullimi i Mekës dhe para kësaj të ndërtohet Qabeja. Në këto ditë ka ndodhur sakrifica e madhe e Ibrahimit alajhissalam, gatishmëria që ta flion edhe djalin nëse këtë e kërkon Zoti te bareku teala. E ai tregoi se nuk e kërkoi prej te kët, por u zëvendësua me kurban, sikur shikimi të njohur nga ajeti i Kuranit dhe jemi në ditët e Kurban Bajramit. Prandaj janë ngjarje madhore. Në këto ditë, nga ngjarjet më të mëdha që ka ndodhur të ndërzë, është Haxhi Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, haxhi i parë dhe i fundit, dhe fjalimi i tij përfundimtar, dhe fjalimi i tij përshëndetës me muslimanët që e takuan, por edhe me ata që nuk e takuan, u përshëndet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga këtë dunja me këshillat e porositë e paharrueshme, historike, din kiamet, duke na këshilluar me udhëzime që janë të beshme për këtë dunja edhe për botën tjetër. Dhe ngjarje madhe haxhi pejgamberit alayhi sallam, dhe gjithashtu nga ngjarjet e mëdha është u përfundua feja. Nuk e ka sot as kusht të kompletuar dhe të sakt me garanci të plot fen pas neve si musliman. A nuk është kjo, a nuk është kjo diçka e veçantë? Kush e ka Kur'anin të ruajtur do një libër që ka të shenë si musliman? Nuk ka. Nuk ka, nga sa Allahu xhallahu ala ka kompletuar dhe e ka ruajtur. Nuk ka libër të shenjtë mas Kur'anit. Nuk ka pejgamber mas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithë kjo u përmbyll në këto ditë, në ditë Dhulhijhes. Andaj këto ngjarje të mëdha të ndrruan vëzër, nuk duhet kaluar me një lloj formaliteti, me një çështje si përfaqësore, indiferente. Po thuajse nuk po ndodh kurrë. Jo, kanë ndodhur ngjarje të mëdha, edhe po ndodhin. Haxhi është ngjarja më e madhe që mund të ndodhë. Është punë e madhe me shkuën haxh. Është çështje e rëndësishme ajo që po ndodh sot në Mekë e do të ndodhë ditëve të ardhshme. Prandaj të jemi bashkë me haxhilerët, qoftë edhe nga distanca. Nuk mund të jemi fizikisht, padyshim se gjithsesi shkojnë atje. Por nga distanca mund të jemi pjesëmarrës në ato rituale, po mund të jemi. Maçi na takon neve këtu nga obligimet dhe nga angazhimet dhe nga punët e mira. Prandaj kujdes në këto ditë, kujdes në çdo moment të këtyre ditëve, shumë më tepër angazhim e larg çdo elementi që e humb kohën. Çdo elementi i cili të shpije na që Allah nuk është i kënaqur, ruaju. Por përkushton në adhurim me krejt kapacitetin tënd dhe me këtë kuptim të fjalës, adhurim ndaj Allahut të mënduar. Allahu na e përmirëson gjendjen tonë në raport me të, po pastaj na e përmirëson gjendjen në raport me njëri tjetrin. Allahu na dhash unitet, bashkim, dashuri e respekt mes neve. Allahu largov nga zemrat në urrejtje, zilin, dhe çdo vesë të keq që pengon komunikimin e mirëfillt mes neve. Allahu na mundsoft të shfrytëzojmë këto ditë si duhet dhe
të jemi nga ata që madhrojnë atë që Allah e ka madhruar, e vlerësojnë atë që Allah e ka vlerësuar, dhe shuzojnë të kuar në atë që ashtë Allahu Gjellore i knaqër dhe i pajtuar. Allahu alecoft haqilerve angazhimet, punët, adhurimet. U dhashtë Allahu shëndet në punët që i presë në tje dhe u alecoft të gjitha punët dhe i këtheft shëndosh e mirë në familje t'yune. Neve këtu Allahu në dhashtë shëndet e bereqet gjitha punë tona. I shëroft Allahu të smurit tanë dhe Allahu i shëroft të vdekurit tanë, e nërujt Allahu nga armiku e nga gjitha keqa dashës e i ligi cili punën kundër neve, nërujt Allahu për shirë ti e për të keqeve të për të këshijeve ti edhe për kurëtëve të ti. Inë Allahe wa melaiketu sallu në ala nëbijaj wa ledhin aminu sallu alihi wa sallimu të slima. Allahumme salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama sallit ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innika hamidun majid. Allahumme barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innika hamidun majid. Ibad Allah, inë Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa itaidhi il qurba wa yanhani il fahshai wal munkeri wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.